Produktet e prodhuara në Kosovë, në disa raste çmimet i kanë më të larta se ato të importit në tregun kosovar. Prodhuesit vendor nuk po i bëjnë ballë konkurrencës së padrejtë në treg. Për këtë, prodhuesit kritikojnë tregtarët se po ndikojnë në marzhën e fitimit të tyre. Kryetari i klubit të prodhuesve, Berat Mustafa, ka akuzuar tregtarët të cilët sipas tij po vendosin një anshëm marzhën e fitimit. Dhe analizat që i bëjmë ne si prodhues, asnjëherë prodhimet prodhuesit vendor nuk i kanë të ngritur çmimet. Dhe çdoherë shpimet e prodhuesve vendor janë më konkurruese se prodhimet që vijnë nga importi. Rrjeti i marketeve në shitje, për shkak se ata i kanë marzhën, kanë kostet më të larta, hapësira më dhe numri madh i pontorëve, qiratë ndryshme dhe ata ja bojnë që ata ja të detyruan pas të ngrisin shpimet pak më lart. Për ndryshe prodhuesi gjon konkurrues, po mos tishmi konkurrues sigurisht se nuk do të mund t'ja dilmi si prodhues edhe me këtë prodhim të vogël që e kemi. Pronari i njërës për bizneseve vendore në Kosovë, Shaqir Palushi, thot se kursësi nuk bën që një produkt i prodhuar në vend të jetë më i lartë me çmim se sa i importuar. Një prej faktorëve pse kjo ndodh është sepse prodhues vendor një pjesë e tyre janë prodhues të vegjël dhe kosto e produkteve është shumë më lartë sa atyre të kompanive që janë korporata ndërkombëtare dhe kanë një treg dhe një prodhim të konsoliduar. Por kjo nuk e arsyeton, në fund-fundit konsumatorit nuk i intereson nëse ti je i madh e i vogël, ati i intereson çmimi të jetë konkurruz, dhe më besoj që kjo duhet të shkoj edhe në veshin e prodhuesve që të përcjellin çmimet e konkurrencës dhe në asnjë mënyrë nuk bën që një produkt i prodhuar në vend të jetë më i lartë me çmim se sa ai i një kompanie, aq më tepër nëse është fjala për kompani që janë me renome dhe me produkte dhe me cilësi të dëshmuara. Mes tjerash, Palushi kërkon më shumë kontrole nga ana inspektorëve në treg, pasi sipas tij ka raste kur kesh përdoret edhe çmimi dhe marzha normale nga ana e tregtarëve. Ka edhe raste të tilla kur kesh përdoret edhe çmimi dhe marzha e normale nga ana e tregtarëve dhe më besoj që kjo duhet të ketë më shumë kontrol nga ana e inspektorit të tregut në mënyrë që të mos abuzohet, sidomos në këtë kohë krize ku është prekur gjepu i konsumatorëve. Kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Lulzim Rafuna, duke kërkuar nga qeveria mbështetje për kompanitë vendore, ai ka ftuar institucionet përkatëse të bëjnë një analizë në treg për të ndikuar në uljen e çmimeve të produkteve. Ne duhet me pas parasysh që ne në Kosovë nuk prodhojmë landën e parë. Landën e parë gjysmë produkte ne importojmë, edhe kjo luhatja e çmimeve pas luftës nere ishte gjatë kohës së pandemisë, tani pa gjendja luftës Ukrainë-Rusi, që shkaktoi një inflacion shumë të lartë, ajo preku edhe landën e parë, ngritjen e çmimit të landës së parë, gjysmën produktit, po edhe ngritjen e shpenzimeve të transportit ndërkombëtar. Dhe të gjitha këto elemente me automatizëm landën e parë bëjnë më të shtrejtë se sa që ishte në vitet para pandemisë ose para inflacionit. Dhe kjo, kur ti nështrohet procesit të prodhimit, e vën produktin më të shtrejtë, mbasi që del si produkt final. Për këtë arsye, institucionet është dashtur dhe duhet që ta bëjnë një analizë dhe të shohin se ku munden dhe si munden me kontribu në mënyrë që me ndërmuar një veprim të politikës fiskale, qoftë për lirim ose për ulin të ndonjë tatimi, këtë rast për shembull të tatimit të vlerës së shtuar në lanë të parë gjysmë produkte, ato ku është e implementueshme se kemi edhe disa produkte ku nuk janë të lirura, domethënë nga tatimi i vlerës së shtuar dhe tushë, ose të shohë të mundësia tjetër e ndonjë subvencionimi për shembull të normave të interesit të kredisë për shembull për prodhues. Jo vetëm për eksport, por edhe për prodhimet që prodhohen për tregun tonë, me vetëm qëllim në mënyrë që ai produkt të i bëj ballë konkurrencës së produktit të importuar. Për arsye se jam i bindur që ai produkt që vije final nga importi, nga vendi, qoftë rajonit, po edhe më gjerë, ai subvencionohet në forma të ndryshme nga vendi ose në vendi ku prodhohet. Mustafa nga klubi i prodhuesve ka ftuar qeverinë që të përkushtohet më shumë për zhvillimin ekonomik të vendit. Po kjo jetë në dorën e qeverisë ku ne ftojmë edhe si klubi i prodhuesve ftojmë që të kemi takime B2B me qeverinë dhe të diskutojmë gjitha problemet edhe duke pa edhe më të vogël, se tash ve statusi gjendja tash me marrveshjen e Olit, po besoj se tash do të përfundon çdo send politike, do të kalojmë në sferën ekonomike dhe të përkushtohemi zhvillimit ekonomik të vendit.
kryesisht me fokus bujësia dhe prodhimtaria si forca të vetme të zhvillimit ekonomik të një vendit. Produktet vendore mbesin nën hijen e produkteve të importuara. Konsumimi i produkteve made in Kosova në tregun vendor, me gjithë faktin që ka shënuar rritje viteve të fundit, vazhdon të mbetet i ulët.